Sidi dhe Roi, që do t'jene dhe shëshëruesi tan në Brezbalje, ky format i ri televiziv që nis pikërisht sot në ekranin e Radio Televizionit Shqiptar, dhe jam shumë e lumtur që nisim një maraton të bukur transmetimi, ku fokusi do t'bie mbi ata energjikët, adoleshentët! Në fakt, ky format do t'jeti hapur për të gjithë ata adoleshentë, të cilët kanë dëshirën të flasin në publik, por kësaj here, përballë më të rriturve, duke filluar nga prindërit, gjyshërit, një motër ose vëlla më i rritur, dhe pse jo, ata të cilës shëshorojnë pjesën më të malle të ditës së tyre, si që janë mësuesit. Jeni gati! Më pëlqen që kjo atmosferë. Po ku shkon, more djalë? Hej, ku po shkon kështu? Unë do të Brezbalem. Me kë, me kavaletin? Jo, nëpërmjet kavaletit. A nëpërmjet kavaletit, do të ketë lloj-lloj brezballjesh kështu, kështu që më njëherë artit i lëm hapësirën të përballet nëpërmjet kavaletit. Jeni gati? Duam sa më shumë atmosferë. Mi të gjitha, përveç se do të kemi diskutime shumë interesante, ku patjetër do të kemi edhe ato sqarimet që ju adoleshentët i keni më së të nevojshme t'i bëni me më të rriturit, por do të kemi dhe fest. Këto mos harroni dhe diskutime do t'i kthejmë në fest. Kështu që më vjen mirë që atmosfera nuk mungon me të gjithë miqtanë të cilët bëhen gati për t'ju bashkuar pikërisht këtij paneli. Ndaj, pse jo, le të nisim një herë me prezantimin e tyre. Jam e bindur që edhe ju publik i dashur jeni tetë kurioz të dini se cilët janë të parët që do të kenë guximin të përballen në formatin ton. Shohim një herë klipin e parë prezantues. Quhem Artita Dellari, jam 17 vjeç, jam Petronina. Në familjen time zakonisht, sidomos në kohët e fundit, zgjedhja e degës ideale për mua dhe universitetit dhe arsimit këtu apo jashtë shtetit shkakton disa debate. Kryesisht është nota.
ajo bëhet shkas që ne të kemi pak ndajsirat tona, qoftë me mësuesit, ndoshta në njëherë dhe me veten. Debati i fundit që kam pasur me mësuesin ka qenë për një test, ka qenë vjet në fakultetin e kimisë, por pas disa sqarimeve më tejshme arrita thjesht të qartësohem dhe me veten dhe me atë realitetin. Me zor po pres brezballën. Dhe me shumë atmosferë presim Artildin dhe personin fantastik që do të brez për balet. Mirë se erë dhe mësuesë dashur. Artildi, kë ke zgjedhur sot të brez për balesh? Kam ardhur sot brez balet me zyshën timet psikologjisë, zyshën Mirele Gatundin, për t'i treguar mirë kuptimet dhe kundërshtit e mija. Vetëm kaq? Do t'a shojmë. Më bën goxha kurios, mësuesë mund të ulesh pa tjetër, sepse do t'kemi një biset të gjatë për të bërë. Do t'jesht ti Artild e mendon veten dhe aje edhe po themi në ato orët mësimore ka zhguximtar sa që kur edhe mësuesi nuk ka të drejt, t'ja thuash në sy. Po ja them kryesisht gjithmonë, dhe pse nuk para rastisë, po kur ndodh ja them. Ka ndodhur me mësuesin Merelo ndonjëherë? Jo. Jo. E shohim. Kemi rrugë për të bërë, faleminderit Artild, mund të ulesh më një herë, ky do të jetë brez për ballë si i parë. Po ku jeni ju, ç'po bëni? Atmosferë për krani, dy panelistët e parë. Dhe sigurisht, zysh Mirela me busjeshën e saj rezëllitëse, por me të cilën do të njemi pak më vonë dhe për ballë një diskutim interesant me nxënësin e saj të dashur. Ndërkohë, bëhemi gati të shohim klipin e dytë prezantues. Unë që e Mada Koqillari, jam 17 vjeç, jam petronince. Liria e tepërt që ne kërkojmë, të dalurat dhe miqësit tona, shkaktojnë mosmarrveshje me prindrit. Arritjet akademike, pritshmëritë që kanë mësuesit për ne dhe ndoshta pamundësia jonë për t'i arritur ndonjëherë. Unë di të brezballem. Eja Ada, eja, sërish Ada. Nisë erdhët, urdhëroni. Ada, moj Ada, mund të mbash mikrofonin. Me kë ke zgjedhur të brezballesh ti sot? Sot kam zgjedhur të brezballe me mësuese Valbona Memjani Letërsisë, sepse dua t'i tregoj jo vetëm publikut, por edhe mësueseve që neve duhet të dëgjohemi, ndaj kam vendosur të brezballem. Nuk e bëni dot në orët e përditshme mësimore këtë gjë? Apo e bëjmë hapësirë. Dhe e bëjmë gjithmonë, por pse jo edhe një shkallë më të lartë. Mua më pëlqen që dy panelistët e parë kanë zgjedhur mësuesit. Unë mendoja një nga sfidat më të vështira, në fakt duke qenë se kanë këtë merakun se mos i ul ndonjë notë, mos i mbetet mësueses në mendje ndonjë fjalë, nuk do mbani hatër mbetje mësuese të dashur, a? Sepse sot duam të jemi të vërtetë dhe unë të urojë shumë suksese në brez për balljen tënde pak më vonë. Ne vazhdojmë po me këtë energji pa e humbur fare ritmin dhe të mendoj që ende nuk ka nisur biseda. Imagjinoni ç'do të ndodh kur biseda të marrë rrjedh. Kështu që bëhemi gati më një herë. Ja dhe vini. Ne brez ballemi dhe nuk brez për ballemi. Okej, e korrigjojmë. E themi të gjithë së bashku. Ne bravo. Brez ballemi. Nuk jam i kënaqur. Ne nuk të lëj njëri të gabosh, tu është vini atje nga pas, i cili ka qëndruar këtë projekti dhe do t'i qëndroj deri në fund në krye, kështu që, jo vetëm unë, po të gjithë ju që jeni aty, kini kujdes, jemi gati për tu brezballur. Pse jo, le të jetë kjo datë sotme, data 6 nëntor, ta shpallim dita kombëtare e brezballjes. Si thoni, e hedhim një herë si pikpyetje? Tha se kishit dyshime se më habitët fare. Mirë, bëhemi gati më njëherë dhe prezantojmë protagonistin e tretë. Unë jam Beata Muo, jam 17 vjeç, jam petronince, rrugullimi dhomës. Pra dy ditësh, pse nuk e kisha rrugulluar dhomën ashtu siç duaj. I thashëm fal. Do brezballem për gjithë mosatarët e mi. Eja dhe Ada, wow, me një zojnë bukuroshe të nderuar, mirë se erdhët, mund të ullet një gjithashtu. Beata, kush është tani personi që ke zgjedhur, është Tezja, mami, kush është? Personi që kam zgjedhur të brezballem është Zysha Anila. E bukra e dhe u Zysha Anila, një duar trokite, petronisa, nuk ju lejohet heshtja fare, absolutisht. Dhe pse
të kam betur ndonjë gjë kështu fiksim që nuk e ke seruar me Zysha Nila? Jo, për kundrazi, Zysha Nila më mbështet në çdo moment të mundshëm. Unë kam ardhur t'i tregoj të gjithë moshatarve të mi Brezballës. Aha, Brezballës. Që... Jo brez për ballës, mos e bëni më këtë gabim. Brezballës. Brezballës që nuk duhet të gënjejmë. Duhet t'i dalim gjithmonë të drejtës. Megjithatë, më duket pak, do ta them në thojza, hipokrite që ju të jeni kaq të kënaqur 100% me mësuesit tuaj. Është e vërtetë kjo? Për çfarë njerëz bëhet këtej nga salla? Aqa! Ajde se do ta zbulojmë rrugës. Faleminderit Bada, mund të ulesh. Dhe duke u munduar që t'jemi të vërtet, më pëlqen shumë dysha që do të vi tani. Ju do të thoni pse çfarë ka dysha që do të vi tani. Sigurisht do të jetë një tjetër protagonist, një tjetër Petronins, po me cilin ka ardhur ai, e zbulojmë një herë pas klipit prezantues. Unë jam Donaldo Qenanaj, jam 17 vjeç, jam Petronins. Situatat e fundit që kam patë konflikt me Zyshën janë në rastet kur nuk jam i përgatitur për mësimet. Unë i dua shumë Zyshat, të brezballen. Eja, eja, Donald! Shi, gjyshi! Gjyshi Asharin, dua ta mbaj një sekund këtu gjyshi Asharin. Mirë se na erdhe i dashur gjysh. Mirë se ju gjeta të gjithve. Për ju kemi gjithmonë nevojë, sepse jo vetëm në këtë emision ku do të kujtojmë pak ato vitet e adoleshencës, i kenë memorie akoma? Ka, ko, po i mbaj mend gjitha. Ë, të gjitha i mban mend, se ka disa që u fshihet memoria dhe i harrojnë ato ditë. Jo, vetëm për një herë me shpirtin noshta. Gjysh po, ndonjë dashuri të parë atëre ka patur në adoleshencë? Ne e kalojnë këto. A e pa mirë. Urdhëro gjysh, mund të ulim, do të kemi një bisedë goxha të gjatë. Donald, pse gjyshin sot? Unë zgjodha gjyshin, sepse për të thënë drejtën, mendoj që është personi i cili është perfekti për një brezballje të dur. Është pa tjetër, sepse janë disa vite, po themi larg, po sa kuptohesh ti me gjyshin në përditshmërinë tënde? Unë me gjyshin kuptohem në çdo fjalë që themi, në çdo shkronjë që themi. Ja fut kota, nëse nuk bëm makinë në çdo fjalë. Ne dhe me veten ndonjëherë nuk kuptohemi kur dalim para pasqyrës. Në çdo fjalë, sepse ai është një person i cili përshtatet jo vetëm me mua, por me të gjithë. E ka këtë aftësi dhe është një person vërtet shumë komunikueshëm. Më shumë kuptohesh me gjyshin sesa me prindërit? Ndonjëherë? Ndonjëherë po. Është krau i të djathtë? Absolutisht po. Gjë që do të bësh normalisht me mua? Normal. Një duar trokitje edhe për Donaldin. Edhe gjyshin. Dhe po ti çfarë bën me telefon atje? Ja, ja, çfarë nuk bëhet u? Ne bëjmë emision, dikush po flet në telefon atje. Nuk jam dakord. Me Zyshën në telefon, po të shka Zyshën, ke lënë orë në mësimit? E kam lënë. E ke lënë, a? Mirë, pak më vonë, se kemi mjaftu e shumë mësuese të nderuara këtu të cilat, sigurisht do të na sjellin eksperiencën e tyre fantastike, me gjitha të. Për pare se të kalujmë në një tjetër prezentim, se si që shikonu, jam të një këtu në qëndër. Kjo do tjetë karikja ime her pasere për të akomoduar, por kam edhe një koltuk prestigjos, për një personazh shumë të dashur. Natyrisht tani atmosfera është e ngrohur, besoj mjaftueshëm, po apo jo? Pse më dukeni pra pak si të përgjumë, jeni lodhur në shkollë? Po nuk po ja u dëgjoj zërin fare. Bëni gati pini nga një arançata nga Glina, shijojeni nga Agna Group dhe shpejt duhet ju shohë energjik, mos ju shoh më të përgjumur, dakord? Po ku po, more, ku po, zëri, po! Atëherë bëhemi gati të brezballemi, pa tjetër, por këtë gjë nuk mund të bëjmë vetëm me panelistët tanë dhe të ftuarit e tyre, sepse unë me njëherë me kënaqësinë më të madhe do të ftoj një yll bote, dua ta them kështu në radhë parë, për sa i përket bukurisë së jashtme, por mbi të gjitha, vlerat më të mëdha ajo i ka për sa i përket inteligjencës dhe bukurisë së brendshme. Me profesionin e saj si psikologe, por do ta mbashkohet si një analiste, përkrase, por edhe gjykuese her pasere, Jorida Rustemi. E ngritë shumë, shpresoj që të përmbush pritshmëritë. Pa tjetër që po, pse jo, Jorid, sepse eksperienca jo tashmë, edhe unë do të akomodohem tani, sepse... Oh, po u lodhë, po ka filluar festa, mo Jorida, ende pa të misur diskutimi, e ndjeve edhe aty pas. Dhe unë me ziporia aty pas, ishte gëgjaj bukur prezentimi. Faleminderit që keni ardhur, faleminderit që jeni këtu, faleminderit që na lejoni. Dhe
na bëni pjesë të brezballjeve tuaja. Në fakt, ky show, ky spektakël, ky emision ka pikërisht qëllimin që të na vendos në ato kushtet perfekte, ideale, në cilat ne të kemi mundësi të themi gjërat që duam të themi, nga të dyja palët, e dim sigurisht që brezat gjithnjë janë përplasur me njëri tjetrin. Kemi dëshmi që nga koha e Sokratit, madje, së fundmi kanë zbuluar edhe dëshmi arkeologjike që tregojnë që ka pasur përplasje mes brezash dhe brezat, si duket, gjithnjë janë ankuar që ata të mëparshmit janë ankuar që këta të rinë të sotëm nuk janë kaq të dëgjueshëm, nuk janë kaq respektues fjalët e Sokratit këto, nuk çohen në këmbë, kanë mendjen të ashtyn kohën kohë dhe jo që të përqendrohen te gjërat. Duket sikur janë shkruar në ditët e sotme, në fakt jo. Ne duam pikërisht të kuptojmë arsyet pse janë këto diferenca, cilat janë arsyet sociale, ndoshta arsyet psikologjike, apo ndoshta jeni mirë ju dhe nuk janë mirë brezi tjetër, duhet jenë ata që të përshtaten apo të jenë më pranues ndaj të rres, ndaj asaj çfarë ju ofroni. Për shkak të diskutojmë. Jorida është një petroninse ashtu si ju. Ish petroninse. Petroninse, motra petroninse, mami petroninse, pra jemi familjarisht petroninse. Çfarë ndjesie është sot, përpara se të kalojmë të mësuat, çfarë ndjesie është sot kur ballesh me brezat pasardhës, po themi të një shkolle ku besoj do kesh krijuar dhe ti orit shumë kujtime atje. Është shumë kënaqësi dhe un kam qenë kujdestare klasës si gjysma se i bëra statistikat e mia, si gjysma e pranishme këtu edhe ne kemi pasur një lloj trajtimi disi më të dashur, më të privilegjuar nga mësuesit. Nga të parë se duhem pyetur mësuesit. Se sa nga të tjerët, por aso kohë po them, duhet parë tani. Jam shumë dëshiruar që dëgjohet se çfarë do diskutohet dhe të kemi mundësinë që ta bëjmë dialogun së bashku në termat më të mirë të mundur të referencës. Do mbajni mend, jeni të parët sot, Petroninca, dhe nëse nuk keni atmosferën e duhur, do mbajni mend, do thonë këta gjimnazet pasar, se pasa e ata të Petroninit ishin kot. E pranoni një gjë të tillë? A pra! Dhe më njerë do të ndalim me mësuese tona të nderuara, dhe pse jo, unë më njerë do të ndalim tek mësuese Mirela, me që se kam rezatuese këtu pranë vetës, dhe po flistim mësuese pak përsa i përket komunikimit dhe mënyra se si adoleshentët dhe të rritë sotëm brezballen, se si ato shfaqen përball jush. Ju keni kaluar personalisht shumë breza, apo jo, dhe dini ta bëni një përkufizim se si kanë ndryshuar këto etapa. Ne kemi diskutuar me nxënësit edhe diskutuam edhe pak më herët me Joridën dhe më pëlqen shumë që jemi sot këtu përball për të kuptuar sa ka ndryshuar procesi komunikimit brezave. Sigurisht që unë dhe kolegët e mia të dashura e kuptojmë shumë sa vështirë është të përshtatesh me një brez, i cili dhe në fjalorin e përditshëm të komunikimit me njëri tjetrin, ndoshta më pak me ne, për arsye ndoshta edhe të autoritetit mësuesit, mendoj që ka ndryshuar jashtëzakonisht shumë. Janë më të guximshëm? Janë më të guximshëm, por unë besoj që do të jenë pak më të fortë në arsyetim dhe në argumente të menduarit kritik. Unë e ndjej që kjo është një gjë që mungon. Dhe me qëse do brez përballi, më duhet se Jorida tha, ne mësuesit na mbështesnin shumë, po unë të siguroj e dashur që ne mbështesim shumë, por duam dhe ne të kënaqemi shumë më shumë me mënyrën se diskutojnë, si komunikojnë me ne gjatë mësimit. Artilti, je dakord? Sepse jemi në një nivel bazik që unë nuk do doja të ndryshonte. Tani a mendojnë nxënësit tuaj njësoj si ju? Vetëm të dëgjoj. Artilti. Me sa kam parë në këto 12 vite arsim dhe për mua, se jam maturant tani, jam në vitin e fundit të gjimnazit, e kam përballur shpesh herë se nxënësi me kalimin e viteve, sidomos dhe në rritjen e tij, pjekjen e tij mendore, dëgjoj, okay. Argumenti i vjen sepse ndoshta që në fillim nuk ka baza të forta, varet nga tema, ndoshta një temë nuk mund të trumpetohet aq shumë në klasë, mund të trumpetohet një tjetër, ose dhe varet nga vet preferenca dhe shijet e nxënësit. E qartë, po, mendon se mësuesit ja u mundsojnë ju krijojnë kushtet që ju të bëni atë sjelljen, të cilat e kërkojnë më pas? Po vetë perfekte? Patjetër, një mësues i mirë. Jam dakord plotësisht me atë që tha mësuesi. Jam dakord. Një mësues i mirë mund të të motivoj, ta duash dhe një lëndë që ndoshta për ty nuk është ndër më të preferuar, por një mësues i mirë që ta bën që të ta pëlqesh lëndën është ai më perfekt dhe më ideali. Patjetër, ka dhe mësues që të bëjnë që ty atë lëndën mos të duash ta shohësh me sy, po në dy raste të kundërta. Dhe ke mësues të tillë?
të cilit tip? Të atyre që të bëjnë të mos të duash lëndën. Që të bëjnë mos të duash lëndën, edhe të mos të duash të bëzhorën e mësimit të ndoshta? Për gjatë këtyre 12 viteve kam pasur ndërsa këtë vit jo. Pasi kam bërë dhe një profilizim. Nuk se e maturan më duket. Kam bërë dhe një profilizim, kam bërë dhe një profilizim që më bënd të bëja të lëndë që unë i dua vetë. Artildi, ne diskutuam dhe në psikologjike motivimi, si maturant, si vjet. Ndoshta procesi zgjedhjes në matur të lëndëve që ty të paraprim për një karrierë sukseshme, e bën shkollën një vend më të mirë. E bën ditën mësimore më të bukur. Ti bën ato lëndë që ke zgjedhur veti, bësh ndryshe nga viti i parë dhe i dytë. Kështu që në këtë dimension mendoj që motivimi maturant është më i madh. Por në mënyrën si diskutojmë në klasë, ne jemi bashkë këtu përballë sot. E dim shumë mirë që edhe brenda orëve të mësimit, dhe në psikologji, dhe në filozofi, pak ndjejmë debat dhe mendim kritik, ndërkohë që unë tek ju kam shpresat për të ardhmen në vendit tim. Një Eduard Rogiqe për Zysha, e cila duket shumë motivuese, me cila tonë jam e bindur që deri në fundin e këtij diskutimi do të kemi edhe argumente të cilat tregojnë se nxënësit ju gjithmonë janë dakord me mësueset, ashtu sikurse e kundërta. Imagjino ç'do të na thotë Gjyshi. Por derisa të mbrim tek Gjyshi, do doja që në këtë hapësirë televizive t'i lidhim edhe ato momentet e bukura të talentuarve të Petroninit. Në rastin konkret, besoj edhe mësuesve do të shijojë shumë një poezi nga i madhi Gjergj Fishta. Adi Bardhi është gati për t'na bërë një interpretim që do t'na drithërojë të gjithëve. Vorti fjala kiçetina, vall ç'pa bën mbi shkje vranina. Vall ç'pa bën vranina më shkje, rob të zon e gjin të pre. Tu pre gjin e të zon hajduka, që se del një jo so kuka. O so kuka i bur shkodran, shoq për shkodrë thon skalan. Për kabesa e për kadrimnia, që zanate si ka Shqipnia. Ka leshan e si për gjakun, mje sy lashe ka mustakun. U shton mali thon kur t'flas, dridhet fusha kat vikas, e ka dredh trep tagan. Thuë e surufeja shkrep ran, ka që vringlime shkon t'u i dhan. Edhe ka një gjeverdare, gjeverdare pushk vrastare, që ket laj sy një njërit, një atë sy, ja qetë skifterit. Bur ka proq, e trim si zana, thojnë me këmishe bonin ana. Edhe thonë ka le drague, pse tri zemre i ka qëllue, e pse i katri publetarta për në nkrata më lartë, pra në plumim ta nuk ngulet, në te ta gani edhe për kulet, to mira shpirti si shkullet. Ky në vranin edhe kanë zanë, me një qinë dhe një breshan, ku një fjale pas ka thanë. Se për gjallë rodi shqiptarit, si bjendor kur gospodarit. Bravo, Ani, një bravo e madhe për ty, edhe për gjithë shokët e tu të tjerë që do t'interpretojnë deri në fundin, sepse ky program ka edhe hapësira artistike të pafundme. Pra, ne do diskutojmë, do të komentojmë, do të dalim në konkluzione, por mbi të gjitha, do të krijojmë hapësirën të gjithë këtyre talenteve të rinj që të nxjerrin në paaftësitë e tyre dhe besoj kjo është një nga gjërat më të rëndësishme që dhe vetë mësueset apo jo në shkolla e bën një herë pas here. Edhe unë mendoj se kjo është e vërtetë faktikisht, duke menduar se ndër vite vetë metoda e organizimit të orës mësimit ka ndryshuar. Do të thotë që ne nxënësit i kemi tashmë përballë në ide, në mendim, në mënyrën se si ata dinë të argumentojnë ose në mënyrën se si ata dinë të ndërtojnë mendimin e vet. Dhe duke patur këtë bosht orë mësimit, gjithmonë e marrin parasysh idenë e lirë dhe argumentimin e tyre. Mundojnë të stimuloni në këtë drejtim? Po, patjetër. Mënyra se si organizohet orë mësimit është Mënyra se si organizohet orë mësimit është e tillë, që ne presim përgjigjen deri sa të vijë ajo e duhura, nxisim idenë, shkojmë tek mendimi dhe pastaj gjithsecili mund të shfaqë në originalitet mendimin e vet rreth një teme, rreth një çështje, rreth një autori, sepse unë jam edhe zysh letërsie, flasim për shumë ide, për shumë ide filozofike, për shumë ide që lidhen me jetën, dhe normalisht presim mendime të ndryshme. Në rast si konkret, si kurse dëgjuam Anin, po themi, një të talentuar i cili reciton dhe interpreton mbi të gjitha kaq bukur, është interesante se si brezi i ri ka një qasje, po themi, me veprat e kahershme dhe jo me
ato të viteve të fundit. Sa punë se bën ju për këtë gjë? Po ka, gjatorve të mësimit bëhen plot. Mënyra se si ne japim informacioni dhe presim, i nxit nxënësit për gjetur vetveten tek një autor ose tek një fragment. Kjo e para, i dyta pastaj ka plot momente tjera që janë detyra apo punë pavarura që nxënësit e përqafojnë idenë dhe pastaj e përcjellin në mënyrën e tyre. Ada, sa të lirë ndiheni ju, po themi përgjatë orëve të mësimit dhe sa hapësira ndjeni si u krijojnë mësuesit. Tani për ta ballafaquar pak, për ta brezballur pak me atë çka mësuesi Valbona na tha. Në fakt, këtu ndajt njëtin mendim me mësuesen, e përmblodhi shumë mirë idenë e kurrikulës së re, e cila ka nxënësin në qendër, dhe kam vënë re personalisht që më shumë nxënësi inkurajohet që të aktivizohet. Pra, në fillim nuk i vjet aq shumë re mendimit ose çfarë po thot nxënësi, rëndësi ka që ta gjejë atë qetësinë vet për të aktivizuar dhe për të argumentuar në një orë caktuar mësimore. Më pas, suporti mbetet maksimal nga mësuesit normalisht për të inkuajuar nxënësit dhe ndoshta pikasin edhe disa të cilët e shohin që mund t'i shtyjnë pak më tej që të arrin dhe sa maja të tjera. Por personalisht, ndoshta mund t'flasë në emër të panelistëve të tjerë, qetësia dhe rehatlloku jonë është maksimal. Kjo po e zëm, ti si një vajzë re ke talent, por për ta zhvilluar atë, duhet ta zhvillosh dhe jashtë dyerve të shkollës. Sa tolerante janë mësuesit për t'ju dhënë leje për një orë mësimi, për shkak që ti të shkosh dhe të bësh atë që ke talent. Buzëqeshja jote më thot diçka. Buzëqeshja ime e thot sepse personalisht jam marr me shumë aktivitete jashtë orarit mësimor, por edhe brenda atij, sepse mësuesit janë vetë ata aktorët kryesor që pikasin disa nxënës që mund të kenë disa prirje të caktuara. Janë tolerant? Shumë. Ju vënë mungesat nga inati? Jo. Edhe pse ikni? Jo. Po, patjetër, patjetër që do të thotë. Po dua se po më duken këta nxënësit më të mirë të mundshëm dhe të kënaqur. Ndërkohë kur i dëgjon pasi dalin nga shkolla e kanë dhe ndonjë gjë. Aha, më tafle pak mikrofonin, të lutem, mësuese. Atëherë, meqense dolëm tek aktivitetet dhe klubet, të cilat ne në shkollën tonë i kemi edhe risi edhe këtë vit duke shtuar edhe një të ri me dëshirën e nxënësve. Por pjesëmarrja e nxënësve nëpër klube është masive. Unë personalisht jam ajo që përgjigjem dhe për bibliotekën e shkollës. Janë të prirur nxënësit të vinë në bibliotekë ky brez? Mund të themi që mund të themi që jo të prirur tani nga ato të vërteta. Të vërtetat. Jo të prirur vetëm për të tërhequr librat, për të ulur, për t'i lexuar aty. Një pjesë jo shumë e madhe tërheqin librat që janë pjesë e programit të detyruar nga ministria, por për aktivitetet me thënë të drejtën, ka qasje, ka dhe inkurajime. Unë shikoj studentuaj të mbushur me një nga aktivitetet që unë kam pasur vje me artin digital dhe i kemi këtu rreth e çark panelit. Dgjoj, nuk është se këta nxënësit duan aktivitete se kështu largohen pak nga orët e mësimit? Edhe ato i kemi. Pra edhe kjo dukuri ndodh. Se unë mbajmë nga koha ime për shembull, ne domethënë kur kishim një aktivitet dhe do na ikni leje të ikni, ishte një kënaqësi më vete. Ë? Nuk ka leje. Nuk përfitojnë gjë. Këtu faktikisht nuk është konflikti vetëm me pjesën e nxënësve që marrin pjesë në aktivitet. Unë për shembull që jam një nga zyshat që mundem të kem pjesë të aktiviteteve të shumta që janë bërë në shkollë, e ndjej edhe këtë që ndoshta ndonjëherë pa prishur asgjë në lidhje me orën e mësimit, me procesin mësimor, duhet të inkurajohen. Unë për shembull gjithmonë punoj me ta jashtë orëve të mësimit. Më duhet shtuna, diela. Por tani që janë sidomos një pjesë maturant, e kanë akoma më të vështirë. E, patjetër, se kanë një impenjim të shumë bëhet gati edhe për provimet. Do të pakaloj pak mikrofonin te gjyshi ynë i dashur, Gjysh Jashari. Tani është koha jote, Gjysh, për të na thënë pak si e sheh këtë yshi. Ja, pra ja, asa shumë duen gjyshërit. Dhe sidomos në këtë rast, je vërtet Gjysh Jashar ashtu siç të prezantoi Donaldi? Apo e zbukuroj pak? Vërtet e kupton ti në çdo gjë, e përkra? Dhe si të duken ty këta të rinjtë sotën, si e kanë komunikimin? Se kjo pyetja dytë më qeu më shumë se e para. Në një duel, sot i vështirë në ambientin shoqëror.
me disë mësusve dhe nëzënsit. Po, pra, prandaj, dhe shumë, ti si gjyshde esh pak më i lirë, shumë se nuk, i shumë pak të ngurë nëzënsit për balë mësuesve. Po, temë më të diskutushme sot për sot në shoqërinë shqiptare. Afroj pak mikrofonin të lutem, gjyshe. Është shumë e diskutushme ato që kanë nëzëns për gjitha nivellet e shkollës. Është brez më i vështirë ky sotme? Si të... Më dhimë se në ato kur i shohëm, dhe shesim. Se të dhimë se në ata? Unë jam gjithë tine, me gjithate. Po pëse të dhimë se, ma thuaj fa, këse të dhimë se në ama? Që lodhen për shkollën? Apo që ka... Lodhen po me këtë kohë që ka ardhe dhe edhe po i përplasit drejt për sdreti. Ma ato telefonat jeni duke e lodhen vetë. Bravo! Më te për si së me telefonat në e keni si në majtë të hundës do thonë të gjyshe. Aty ka dhonat jeshtë zakonshme. Po ato të dhona, jo të gjitha u duhen sot për sot. Leri një ca gjona me kalimin e kohës. Me gjitha ato të vazhdojt nga din e parë. Unë sot jam një gjysh 60 vjeqa, 70 vjeqa, falj. E një 10 vjeqa është bën diferencën, jo. Dhe jam, ta kale pak atë... Po, po, ma thuaj, hë. Sot kam 10.000 për mbesa. Ti kesh me jetë gjyshe, Shari. Dhe këtë temë unë e njofë. E njofë. Më shumë së ndoshtë asë disa tjerë se gruën e kam mësu se një, që është në punë, dhe vajzën e kam mësu se bëndi, japë në shkollat mesme. Dhe kur në lidhemi ne, gjithë bashkë, familja, tema kryesore, ma e diskutushme, është, naturisht që flitet për punën, po si të mos këtë dyja që në mësu se flasën për punën e tyre në mardhoni me mësimin. Mira ta, po ti si e shë po themi me nipin tënë të dashur Donaldi. Rishën telefon Donaldi? Po ka nga këto që sri në telefon? A gjenë një Shqipëri ju? Jo, jo. Donaldi në kemi matë mirin. Me qënë se... A, pa e zbukurom më të këtë. Nuk jonë ato tjertë këtu, se me qënë shumë e pra, ndaj, pra. Po, qëfar thot Donaldi, ta prisim njerë o gjusë, qëfar thot Donaldi? Për thënë të vërtetën, unë faktikisht me gjyshin shumicën e rasteve, jemi shumë kontraditor në gjithë fjalit që themi, do me thënë, kemi shumë qef të përballim me njëri tjetrin dhe debatojmë, na pëlqen shumë, sidomos me ne dy, a im ka shumë qef mu, po du ta të cek edhe këtu ka... Të mba me hatër, do me thënë, njënë jo, më mba me hatër, po im ban më me hatër, si të mos vlajnë tim të madhen, sepse është i pari. E ka bërë gjysh. Më ban më me hatër, si gjithë gjyshat nipin e parë. Po mja, zi është me gjyshë ndo njërë, pra, zi është në kuptinja, keni debate të forta kështu kundërshtime? Po, normal që po, të thua se nuk ka debate, me gjdo person t'i ke debate, me gjdo person. Qëfar të mërzit shpreja dhe kërkesa më shpesh që ka gjyshe dhe që ty të mërzit shumë? Gjyshi gjithmonë e shikoj, sepse ne sa do mund, nuk mund t'a pranojmë, unë e pranoj për vete që gjyshi gjdo këshil që e je për të mirën tonë, dhe gjdo gjysh dhe gjdo print e je për të mirën tonë. Je dhe mërzit shprejen që të rriturit se do që tjetë didhë më shumë se ju? Absolutisht po, kjo është fakt, sepse vetëm përvoja jetës të cilën ato kanë, jep shumë mesazhe tek ne, dhe kjo është fakt që ato dinë më shumë se ne. Shoh reagime nga publiku, të cilët nuk janë dakord, nuk e di nëse mund të jepni nga anës një mikrofon, pra ka nga ata që nuk mendojnë se të rriturit vërtet dinë më shumë. Që mund të kalosh për një ditë, çfarë nuk kalon për një vit, do me thënë, nuk ka shumë të bëj mosha, po. Në shumicën e rasteve, mund të dinë më shumë, mund të japin këshilla shumë të mira, po çdo gjë po evolon dhe nuk ka më kohë të njëjta. Më thënë, neve do dim të bëjmë për brezin tonë, si që bëjmë për brezin tonë. Tani, të ndodhë që të thomë prindrit, unë ta kam bërë kokën edhe unë dim... Më ndodhë çdo ditë, se unë kam shumë kundërshtime ndaj prindrëve dhe aton ndaj meje, po... Dhe çfarë mendon për këtë gjë? Mendoj që prindrit duhet ta lëshojnë pak dorën dhe ta kuptojnë që neve po rritemi dhe nuk kemi më aq nevojë për aq shumë këshilla, do të thënë. Mendoj që duhet i marrin konsiderat më shumë mendimet tona. Je më e zgjuar se prindrit? Nuk jam më e zgjuar, jam unë. Dhe unë duhet ta kem lejen të jem unë. Mendon ndryshe, më duket Besarti? Po. Më pëlqen që kemi edhe
kur flasim për brezballje, nuk është ai vetëm midis brezave, kemi dhe brenda llojet, edhe brenda vetë adoleshentëve të cilët kanë mendime ndryshe. Po, mendoj personalisht që normalisht janë më të mdhenjt, dhe të rriturit kanë mendime dhe kështyllat e tyre janë gjithmonë pro nesh, edhe janë ato nuk janë të gabuar, sepse ato kanë eksperiencë, ato kanë jetuar më shumë se ne. E normalisht ato i dinë gjona, ndërkohë që neve nuk i dim të gjitha. Vetëm ajo që dim neve, që mund të jemi që janë më shumë se prindrit tanë, është vetëm për këto ditët e sotme, për marrëdhëniet që ne mund të kemi midis shokëve. Vetëm këtë mund të themi. Edhe kur s'të pëlqen ti bie dakord me atë që thon prindrit? Si? Edhe kur ty nuk të pëlqen, pra bie dakord me atë gjë që të këshillon? Po, në fillim edhe unë dua të merrem me debat, që them që jo, edhe mundohem, por pastaj pasi. Debat apo ke ndonjë kështu nerva se e di, duke qenë dhe mama e një adoleshenti e di që kanë këto reagimet që nuk i shprehin dot se kanë këtë autoritet nga prindërit dhe bëjnë me nerva. I keni juve këto lloj reagimesh përballë prindërve her pas here? Kemi, po, për shembull tani që jemi edhe pak më të rritur edhe nuk i tregojmë të gjitha, edhe për shembull shkojmë në dhomë, edhe aty i shprehim. Aty pastaj shpresh lirshëm fare. Po, besoj se te këshillat e prindërve dhe të vendimet e tyre, sepse në fund të ditës kanë më shumë eksperiencë ne dhe kur shkojnë. Dhe ju duan të mirën, po, me patjetër. Tani un jam bërë me merak nga i gjithë paneli këtu që her pas here ka kaluar mikrofoni, pse moj Beata e mërzitur? Pse të ra ritmi kur kemi bërë audicionet, Beata ishte një vajzë me një temperament jashtëzakonisht, ç'të ka gjetur sot? Më duket se fakti që i përballë mësuesave. Jo, jo, jo. Ëh? Ja, ja e audicioneve? Ja, e shikon vini, vini që ka qenë në kryet e audicioneve. Pra, po na vëm për shtypje të gjithëve, çfarë ka ndodhur? Pres momentin e duhur. Atëherë është momenti yt. Çfarë mendon në këtë rast? Po themi edhe nga opinionet që në përgjithësi dhanë edhe shokët e tu. Ne po flisnim për faktin se si përballë të rriturve i pranoni ju ato gjëra që ju thonë të rriturit edhe pse nuk ju pëlqen. Kur themi të rritur, themi dhe mësuesit në një orë mësimore, ashtu sikur se dhe gjyshurit dhe prindrit. Po, personalisht, nuk i pranoj. Do të thonë, varet nga situata, ka e pranoj kur jam gabim, po kur mendoj që jam në rrugën e drejtë dhe mendimi im është i saktë, unë shkoj deri në fund. Je një vajzë rebele ti, Beata, her pas here. Se kështu, kur të shikon, dukesh nga këto vajzat që nuk rebelohesh. Megjithatë, duke u rritur, besoj ju dalin edhe disa karakteristika më në pak. Unë rebelimin e kam atje ku ndjehem komfort. Dhe tek prindrit. Çfarë të mërzit tek prindrit? Edhe pse nuk kemi një prindin tënd, maman ose babain përballë. Realisht cila është gjëja që të shqetëson më shumë që nuk kuptohesh nga prindit, debati më i shpesh që bën me to? Është thjesht fakti që ndoshta nuk më kuptojnë aq mirë sa dua unë të më kuptojnë. Personalisht prindit e mi janë më të mëdhej se prindit e shoqërisë time. Mi pleqëria. Dhe është pak më e vështirë, do me thonë, kur shof mamin e gocave të shoqeve të mija që është më pranuese, që ka më shumë besim, i linë më shumë për të dalë. Që shoqet e mija, do me thonë, kam filluar të dalin që në vit të parë, unë tani kam filluar të dalë rehat. Më mirë vonë se sa kur. Oke, okay, vërtet, prapë, mërzitet në njëherë, kjo pjesa që dua të jenë më pak, më shumë liberal, dhe më pak ndoshta strikt ose... Ja thua këtë? Ja thua? Ja them, po nuk e di sa më kuptojnë. Ka filluar mami me lëshën dorën, po pra. E po mirë. Dua të jetë çik. Ada këtë vit ka ndryshuar shumë. Beata është nga ato goca e rrida që rikëm kryq edhe në karikën e klasës në njerë. Vinë me ndime. E ka një habitat ku ajo ndihet rehat, dhe ndosha një mësus me shumë autoritet, nuk të talejonte nga pikpamja edukatës formale, le themi, u mua më pëlqen shumë, sepse në moment që ajo rrinë atë pozicion, të jep mendimet e jashtëzakonshme. Në krahasim me vjet, ku Beata më duket pak më e trysnuar, nuk e di ndoshta është rritur, uroj do bësh më mirë vitin tjetër. Unë si vjet shikoj një energji shumë të mirë dhe se do un kam nevojë për energjinë tuaj gjatë mësimit, edhe kontakti me sy që bëjmë njëri tjetrin, dhe suport ajo buzëqesh dhe un vazhdoi, diskutoj me Beatën dhe kënaqem në orën e mësimit. Jemi vërtet shumë e mirë. Edhe këm kryqëtërisht dashu fshatse, ta thuash. Hajde një duar trokitje për Beatën dhe për të gjithë ju. Dhe në fakt do doja ta komentonin edhe pak më gjatë edhe me Joridën, por përpara se të mbrim në këtë analizë, të dëgjoj një këngë të shajnë këta të rinjtë të tjerë të talentuar, Troy Band për ju.
Dhe vazhdojmë aty ku e lam, sigurisht kemi shumë argumente edhe nga të rinë, por edhe nga mësuesit, me gjitha të komunikimi, që ne edhim është arma më e fortë që duhet ketë çdo individ në të gjitha aspektet e jetës në përditshmërinë tonë, besoj se mosha e adoleshencës sigurisht është ajo mosha ku ndoshta krijohen edhe ato bazat e forta, komunikuese më pas të këtyre studentëve të ardhshëm që do të përballen në universitet. Ti tashmë duke i njohur në një epokë tjetër, në çfarë konkluzioni del pak a shumë në lidhje me të gjitha ato që u than nga mësuesit edhe nga vetë nxënësit në lidhje me komunikimin? Unë sinqerisht do kisha shumë të dëshirë që ti dëgjoja edhe pak në Brezballje. Do doja të dëgjoja edhe atë që po thoshte Gjyshi pak më herët në lidhje me çfarë vajza e tij dhe bashkëshortja e tij diskutonin për problematikën që kanë me nxënësit. Do doja të dija edhe reagimin sepse kam përshtypjen se kishe pse të vinë mendimet më mirë kur je në pozicion të rehatuar fizik apo jo. Do doja që ti dëgjoja këto se vet besoj që në qoftë se u lihet hapësira ose në qoftë se kemi mundësinë për të kuptuar, e kemi mundësinë për të zgjidhur dhe problemet. Edhe në audiencë pak më herët po thuaj që ndoshta neve dim më shumë për kohën aktuale, por ata din dhe kanë eksperiencë më shumë nga e shkuara. Dhe në fakt ne jetojmë në kohën aktuale. Si mund t'i lidhim dhe kohën aktuale dhe atë të shkuarën për t'u qasur më mirë me njëri tjetrin? Pak më herët, me nxënësit. Jo, nuk është çështja ku jam unë dakord, dhe kjo në thelb nuk ka shumë rëndësi. Rëndësi ka të kuptojmë cilat janë pikat që na afrojnë, cilat janë pikat ku nuk kuptohemi dhe ndahemi, në mënyrë që t'jemi në gjendje që ta bëjmë gjën më mirë. Personalisht studentët e mi, por është një praktikë të cilën unë në fillim kur kam qenë vetë studentem ka bërë shumë habi. Po janë student, nuk janë gjimnazist, juve jeni ende në atë fazën ku duhet mësoni disa korniza të sjelljes. Po studentët e mi unë nga që e din që vinë nga rrethet, apo vinë nga puna, apo kanë nevoj, mund kënë fëmi e tjerë më ratë, unë nua lejoj mundësin edhe që të rinë këm kryq, edhe që të rinë pak shtrir, ma djetë të kënë dhe bukë me vete, të kënë dhe kafe me vete, sepse janë për shëmbull atat masterit, janë orët e vona dhe kanë nevoj që të plotësojnë disa nevoja më bazike në mënyrë që t'jenë të gatshëm që të përfitin informacion. U shtua ti pozëria. Është universitet. Ndërkohë që këtu pak më herët po thuaj që është nevoja që juve të keni më të zhvilluar të menduarit kritik. Që të kesh të menduarit kritik të zhvilluar, minimalisht duhet lexosh. Dhe duhet lexosh shumë. Ama gjysh mund të lexosh edhe duke e shfletuar me gisht, faqe, sepse është edhe migjeni aty, është dhe fishta, aty në qofë se di që ti kërkosh. Pa, ma, jo do mos dëshmërisht përdorem për këtë dhe të lirë. Dhe do të vazhdojmë pikërisht me Gjyshin, do të vazhdojmë bisedën këtu ku e la, me Gjyshin Asharin do të rikthemi, vetëm do të duhet të shkëputemi për pak fare, ju vazhdojnë i shëndroni në ekranin, dhe ja vlenë, dhe ja Gjyshin pas pak. Dhe ja Gjyshin pas pak.